Në një shkëmbim mendimesh me studentë të Universitetit Europian të Tiranës për rëndësinë e zgjedhjeve në demokratizimin e Shqipërisë, kreu i prezencës së OSBE-s foli rreth rolit të organizatës në këtë drejtim, teksa rikujtoi angazhimin e organizatës prej afro 3 dekadash në Shqipëri. Ambasadori Taran theksoi se OSBE paraqet kritika dhe propozime që duhen implementuar. Nuk jam këtu aktor politik, nuk është vërtet që organizata jonë vetëm e vë vullë për çfarë ka bërë, çfarë ka thënë qeveria. Ju propozoj që të lexoni raportet të ndryshme që ka shkruar Udhir pas gjithë zgjedhjeve që kam vëzhguar këtu, që ka shumë përmendje, shumë kritike që kanë bërë dhe që nuk kanë propozuar dhe që nuk janë ose nuk janë implementuar nga qeveria, nga pushtet shqiptarë, nuk është faji jonë. Në diskutimin e zhvilluar në kuadrin e forumeve UET për vitin akademik 2024-2025, ambasadori Taranu ndal edhe tek roli i medjave, pjesëmarrja elektorale dhe transparenca, ndërsa inkurajoi studentët që të aplikojnë për të punuar pranë kësaj organizate.